إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، vazdojmë me shpjegimin e librit të Imam Berbeharit rahimahullah, Sharh us-Sunna. Kemi mritë pika 79, ku ka thënë autori rahimahullah: wa'lam anna Allah faddala al-ibada ba'dahum ala ba'd fi ad-dini wad-dunya. Do të dije se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dalu, i ka mbivlerësu disa prej robërve të ti ndaj disa të tjerve, edhe në aspektet e fesë edhe në aspektet e dunjas. Adlem minhu, edhe kjo është prej drejtsisë të ti, subhanahu wa ta'ala. La ju kal, gjara wa la haba, dhe më thënë nuk lejohet me thënë se Allahu ka ba pa drejtsi në atë që i ka dalu njerëzit. فمن قال ان فضل الله على المؤمن والكافر سواء فهو صاحب بدعه اذا نيري چ ثوت س مرسيا اوس دونتيا اللهوت سيكور نداي بسيمتاريت سيكور نداي موس بسيمتاريت است نيايت اده برابارت اي است بدعجي بل فضل الله المؤمن على الكافر والطائع على العاصي والمعصوم على المخذول مثل pa dyshim se Allahu e ka mbivlerësu, pra me mirësi të ti, i ka dhonë më shumë mirësi besimtarit se sa mos besimtarit, edhe i ka dhonë më shumë mirësi ati që është i bindur ndaj Allahut, më shumë se sa ati që bën gjunahe edhe mëkate, edhe ati që e ka mbrojtur Allahut më shumë prej devijimeve, i ka dhonë më shumë mirësi se sa ati që është i zhgënyër, pra i dëshprum ndë një në akhirat. Adlem minhu, pra kjo prej drejtsisë Allahut, hu e fadluhu juqtihi men jesha, në më thënë se kjo është mirësia Allahut, të cilën ja jep ai kujtë të doj, wa jemnauhu men jesha, edhe nuk ja jep kujtë do, ai. Dhe thëtë është dhuntit Allahut, pra kujtë do Allahu jep, edhe kujtë do nuk i jep. Do thot në këtë pik, ka të regu një qështje, për të cilën, do më thënë, kanë folë grupet ndryshme të njerëzve. Edhe ajo qështje është se Allahu i ka dalu njerëzit. Disave ju ka dhonë më shumë mirësi. Edhe më shumë ti, që kanë prej mirësive të Allahut, janë pejgambert, pastaj janë njerëzit e sinqertë, si ka radhit Allahu, Siddiqun, edhe gjithashtu janë shahidat, pastaj njerëzit që bëjnë veprat mira, pre njerëzve që ka i ka dalu Allahu, e ju ka dhenë më shumë mirësi janë dietartë, edhe du thot ata që thirin rrugën Allahut, e kështu me radhë, por Allahu ka bo dalime, du më thonë, në vlerë edhe në mirësi, ka bë dallim edhe mes pejgamberëve, siç ka thënë Allahu, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, do të thonë se këta janë të dërguarit e Allahut, disa prej tyre i kemi mbivlerësu mbi disa të tjerë. Do të thonë se edhe pejgamberët dallojnë, ka disa që janë më të vlefshëm, edhe më të vlefshëm se disa të tjerë, si që janë më dalumit ulul azm, edhe prej tyre, pra më i daluari dhe më i vequari është pejgamberi jonë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallem. Edhe gjithashtu edhe djetartë kanë dalime, të thotë dikujt Allah i ka dhanë më shumë dituri, dikujt më pak, pashtu njerëzit e mirë, gjithashtu dalojnë me zveti, i badet gjitë, zahidat, gjithashtu kanë dalim, dhe thotë, me zveti, varsisht se sa ju ka dhonë Allahu prej mirësive të ti, ata
aq do thot dallojnë në vepra të mira ose ndituri ose përqendrim në rrugën e Allahut e kështu me radh. Dhe gjithashtu dallojnë edhe në ahiret në shpërblim, se dikujt Allahu jep më shumë shpërblim, dikujt më pak, varësisht prej veprave që i kanë bënë dunja, të cilat gjithashtu janë mirësi prej Allahut, edhe me ato Allahu i ka dallu. E gjithë kjo është prej drejtësisë Allahut. Nuk i ka bënë Allahu pa drejtësi me këta askujt, thot askujt nuk ja ka mangësu hakun, askujt nuk ja ka pengu atë që ai do thot askujt nuk i ka pengu diçka që ai meriton, sepse në realitet te Allahu askush nuk meriton asgjë, çdo gjë është vetëm prej mirësive të tij. Kurse mirësia e tij, ajo është dhuntia dhe dhurat që kujt do ja jep Allahu, edhe kujt nuk do nuk i jep. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Do thotë se Allahu e di më së miri se ku e vendos pejgamberllokun e tij ose porosin e tij. Do thotë kujt ja dërgon porosin, kanë e bën pejgamber, Allahu e di më së miri. Gjithashtu Allahu e di mënyrën më të mirë se kujt duhet mi dhon udhëzim edhe drejtim dhe sukses për ta pasu udhëzimin, edhe e di, do thot, kush e meriton udhëzimin edhe kush nuk e meriton, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala gjitha krijesat i ka kriju me diturin dhe urtësin e ti, gjithashtu edhe me drejtsin e ti, po ashtu ka kriju xhenetin edhe xhehenemin, dhe për xhenetin ka kriju njerëz që do të shkojnë në xhenet, dhe për xhehenemin ka kriju njerëz që do të shkojnë në xhehenem, të cilët Allahu i ka ditë përpara se ti krijoj. Do thot, nuk ka diçka që i fshihet diturisë së ti, po dituria e ti përfshin çdo gjë, edhe për atë që ka ndodhë edhe për atë që nuk ka ndodhë. Në këtë çështje kanë deviju disa sekte, edhe kanë pretendu se njeriu nuk ka vullnet të lirë, sepse në bazë të haditheve ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se Allahu ka kriju njerëz për në xhenet edhe ka kriju njerëz për në xhehenem, edhe sahabët kanë pyet, a veprojmë, dhe më thënë punë të tona, a janë për diçka për të cilën është shkrujt, është tha lapsi, dhe më thënë kalemi e ka shkrujt edhe ajo nuk ndryshon, apo është për diçka që ka tash filon, dhe më thënë kër e bojmë na punën, që atëre filon ajo qështja se atë të shkojmë në gjenet ose në gjehenem. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, la bel fima jaffat bihi al aqlam wa jarat bihi al maqadir. Do të thonë, jo, veprat që i bën janë për ato çka lapsi ka shkruar dhe është tha, edhe është caktuar. Do të thonë, kaderi ka mbaru. Atëherë dikush ka pyet, fe fima al amalu idhan? Do të thonë, atëherë pse ne të veprojmë? Pse të punojmë? Do të thotë pasi dihet. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë, i'malu fa kullun muyassar. Do të thonë, punoni se secili ti mundsohet ta punoj atë çka për të cilën është i krijuar. Çka do thotë kjo? Siç e kemi sqaruar shumë herë, se do thotë dituria e Allahut është gjithëpërfshirëse, nuk ka diçka në qiej ose në tokë, në brendësinë e tokës, e imt ose e madhe, çka mundet mi ik diturisë së Allahut. Edhe dituria e Allahut gjithashtu është e plot, nuk plotësohet. Do të thonë Allahu ka ditë gjithmonë gjithçka, nuk ka diçka që ndodh më vonë që i shtohet diturisë së Allahut. Do thotë prandaj edhe përpara se mi kriju krijesat, Allahu e ka ditë se kush çka do të veprojë. Mirpo ju ka dhënë krijesave vullnet të lirë edhe zgjedhje. Me zgjedh, do të thonë, lirisht me vullnetin e tyre, me zgjedh të mirën ose të keqen. Nëse nuk kishte qenë kështu,
atëherë nuk do të kishë pas nevoj që Allahu me dërgu për nga merë, edhe me zbrit libra, me urdhru me disa urdhra, me ndalu me disa ndalesa, dhe më thënë nuk kishë pas nevoj me bo halalë dhe harame, kështu me radhë, dhe thëtë nuk do të kishë pas nevoj për shëriat, nëse njeriu nuk do të kishë pas zgjedhje, edhe vullnet të lirë. Por, dhe thëtë Allahu e ka kriju njeriu me vullnet të lirë, edhe me zgjidhje, dhe thëtë që mundet me zgjedhë atë që do aji, edhe këj vullnet kuptohet se nuk mundet me u konfrontu me vullnetin e Allahut. Dhe më thënë, nuk mundet që njeriu me dash diçka, edhe me arritat diçka pa e dasht Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe më thënë, çka do Allahu bëhet edhe çka nuk do, nuk bëhet. Si do qoftë, është tema se Allahu i ka dallu krijesat me vlera dhe me dhunti të ndryshme, edhe kjo është prej drejtësisë së Allahut. Dhe më thënë, nuk themi ne pse këti besimtari Allahu i ka dhënë besim, kurse këti mosbesimtari ose qafiri i ka dhënë kufër. Pse nuk i ka bëhe dhe këtë ose... Dhe më thënë, ato fjalë që janë kundrështim ose konfrontim me atë shka ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të ajo është diçka që nuk lejohet, thuhet, ose edhe për çështjet dunjas, pra si që ka përmend këtu autori rahimahullah, edhe për çështjet fes, i ka dalu Allahu, disa njerëzve ju ka dhënë dhunti ma shumë, edhe për çështjet dunjas, dhe më thënë, dikujt i ka dhënë ma shumë pasuri, dikujt i ka dhënë ma pak, dikujt i ka dhënë ma shumë pushtet, dikujt nuk i ka dhënë, e kështu me radhë, do thëtë ajo është prej drejtsis dhe urtsis së Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe njëkosisht është edhe prej mëshirës së Allahut për krijesat e ti, sepse nuk do të kishte pas kuptim jeta nëse nuk kishte pas dalim, do më thënë, dalimet këtila mes njerëzve. Edhe nuk do të ishte kuptu dhuntia Allahut nëse nuk kishte pas dalimet këtila. Prandaj do thotë nuk lejohet që dikush me thonë se Allahu ka bë të pa drejt, ose me pyetë pse ka bë këtë ose pse nuk ka bë atë. Allahu ka thonë për veten e tij, la yusalu amma yef'al wa hum yusalun. Do thotë se Allahu nuk pyetet për atë çka e bën, kurse njerëzit do të pyeten për veprat që i kanë bë. Edhe gjithashtu prej emrave të tij, Allahu ka përmend në Kur'an fa'alul lima yurid, do të thonë se Allahu është çka bën, që e bën atë që e do. Ai. Mirë, po disa si ka thonë këtu autori rahimahullah, nëse dikush thotë se dhuntia që Allahu ja ka dhënë besimtarit është e njëjtë sikur dhuntia që ja ka dhënë pa besimtarit, ka thënë ai është bidatxhi. Këtë kanë thonë Mu'tazilit, edhe kanë thonë se nuk ka dalim mes krijesave. Të gjithve, Allahu i ka dhënë dhunti të barabarta. Do më thonë, të gjithve ja u ka sqaru, edhe atëherë, pastaj se çka bënë pas kësaj, ajo dhe me këmë varët prej tyne, ose si e sqarojnë ata. Do më thonë, se thonë që dhunti Allahut ndaj të gjithë njerëzve, edhe besimtarve edhe mosbesimtarve është e barabartë, nuk ka dallim. E kjo është fjalë që është bidat, edhe në kundërshtim me atë që ka thënë Allahu në Kur'an, edhe ajo që është sqaruar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë Allahu i ka dallu edhe i ka mbi vlerësu besimtarët mbi mosbesimtarët, do të thonë ja u ka dhënë besimin edhe udhëzimin për shkak këtë asaj që Allahu e ka ditë për ta, edhe ja u ka dhënë mosbesimtarve kufrin edhe ose mëkatin mëkatarve, për shkak këtë asaj që Allahu e ka ditë për ta. Allahu ka thënë, e fe ne gjalu lë muslimin e kel mugjrimin, dhe më thënë, a i barazojmë na muslimant me kriminelt, dhe më thënë, kriminel përfshien të gjithë që e kundrështojnë urdhrin e Allahut, në radhë të parë, ata që ka nuk besojnë,
mushrikët edhe mosbesimtar të tjerë. E fe ne gjallu lë muslimin e ke lë mujrimin, më thana, a do t'i barazojmë ne muslimant me kriminelet, me lekum kejfe të ahkumun, pra qka keni ju që gjykoni në këtë mënyrë. Dëmë thonë se aja nuk është e vërtejtë. Allahu nuk i ka bënd barabartë besimtartë dhe jo besimtartë. Edhe gjithashtu i ka dalu edhe ata njerës që i ka mbrojtur prej mëkateve, prej bidateve ose prej kufrit edhe shirkut, edhe ata njerës që ka nuk i ka mbrojt prej këtyre punve. Dë thotë, kuptohet se mbrojtja ti, udhëzimi edhe suksesi që ajo ka dhonë Allah njerëzve të mirë, është kuptohet se është dhunti ma e madhe se sa mosbesimtarve që ka nuk ja u ka dhonë këto mirësi. Pastaj ka thonë pikën tjetër, pikën të dhjetë, thotë, wala jahillu antektu men nësiha ahadem minel muslimin. Thotë, nuk lejohet të afshehës këshillën. Do më thënë, mos të këshillojsh. Nuk lejohet me mëshe këshillën prej askujt prej muslimanve. Berrihim, wefajirihim, pa marë parashysha janë bëmirës ose mëkatar, fi emrit din. Do më thënë, për qështjet e fes, nuk lejohet që kur duhet me këshillu muslimanin, mos me këshillu. Sepse ajo është gjithashtu përgjegjësi e madhe. Edhe thot, femen këtem, fekad gashel muslimin, dhe thot, kush e fse, këshilën, aj i ka trahtu muslimant. Vemen gashel muslimin, fekad gashel din, kush i trahton muslimant, ose i mashtron muslimant, aj i ka mashtru fejn. Vemen gashel dine, fekad khan Allahe wa rasulehu, wal mu'minin, edhe kush e mashtron ose e trahton fejn, aja është trahtar ndaj Allahut të dërguarit të ti edhe ndaj besimtarve. Kjo pik, ose kjo paragraf, është shumë më rëndësi për me kuptu shumë qështje shka folën në kitë ko, sidomos qështjeve shka quhen menhëgj. Du me thonë, obligimi i së cilit musliman është që të këshilojë. Si ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pra këshillën e ka barazu me fejnë, komplet. Ka thonë, e dinun nësiha. Dhe thotë, feja është këshillë, ose feja është këshilla. Edhe sahabet kanë thonë për ka, ka thonë këshillë për Allahun, për të dërguarin e ti, për librin e ti, edhe për udhëhecit e muslimanve dhe për muslimanët përgjithësi. Dhe më thënë, këshilla duhet bëhet për hirë të Allahut, për ta knaqë Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe këshilla duhet tjetë që njerëzit të pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të pasojnë librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe kjo këshill të drejtohet se cilit musliman, dhe më thënë, qoftë prej popullit thjesht, se cilit individ, qoftë prej udhëhecve, pushtetarve, pra këshilla nuk lejohet ti pengohet dikujt, ose ti fshihet dikujt. Allahu subhanahu wa ta'ala ka than, innel ladhina jektumune ma enzelna min elbejjinati wal huda min ba'di ma bejjenahu lin nas, fil kitab, thot, ata të cilët e fshehin, atë që e kemi zbritur ne, do thot prej argumenteve dhe udhëzimit, pasi u a kemi sqaru këtë njerëzve në liber, thot, ula i ka jel anuhumullahu, wa jel anuhumulla inun, ta tilët i malkon Allahu edhe i malkojnë ata që malkojnë, malkuesit. Do thot, aji që ka mësu diçka prej librit Allahut, prej argumenteve që i ka zbrit Allahu, pasi janë sqaru ato argumente, pasi e ka kuptu të vërtetën, nuk lejohet në asë një mënyrë ta fshe atë. Nëse e fshe atë që e ka kuptu prej të vërtetës, atëherë atë e ka plon malkimi Allahut, pra largimi prej mëshirës Allahut, edhe e ka plon malkimi i malkuesve, që ofshin ata prej me lajkeve ose prej njerëzve.
Do thot ai çka e mëson të vërtetën, ai është tradhtar. I ka tradhtuar muslimant. Ai që e mëson që e fse këshillën, do thot është tradhtar, i ka mastru muslimant për çështjet e fesë. Edhe s'ka dyshim se meriton mallkime prej Allahut subhanahu wa taala edhe prej të tjerëve. Do të thonë se një njeri çka e di të vërtetën që është në librin e Allahut edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka obligim t'u sqaroj njerëzve. Edhe nuk lejohet në asnjë mënyrë që ta maskoj atë me propaganda çka i thonë njerëzit në kohën tonë. Do të thonë pa marr parasysh a ka mësu diçka prej akides, prej besimit, ose ka mësu diçka prej halalit dhe haramit, ose ka mësu se çka është e mira dhe keqja, çka është sunet edhe çka është bidat, ai ka obligim me u sqaru njerëzve kur kanë nevojë. Jo sigur çka bëhet në kohën tonë, edhe sigur çka ka bën ai çka ka ardhur këtu në Shqipëri edhe në Kosovë. Prej Arabisë Saudite, Selman El Aude, ka thonë se medhebet në fik janë medhebi Hanefi, Maliki, Shafi edhe Hanbeli, kurse medhebet Nakide janë Eshari, Maturidi, Selefi edhe Sufi. Edhe ka thonë, këtë këto duhet me pas respekt për njëni tjetrin, edhe mos mu grind, mos me bo përqarje, se përqarje të kanë shkatru umetin e kështu me radhë. Edhe kjo s'ka dyshim se është fshehje e dëvërtetës. Nëse kishte qenë ashtu, prapë, dhe më thënë, pse i ka dërgu Allahu pejgambert? Allahu i ka dërgu pejgambert, pikërisht për të sqaru njerëzve ku kanë gabim, edhe për të sqaru rrugën çka është rruga e shpëtimit. Dhe më thënë, cilën rrugë duhet të ndjekin për të arritë shpëtimin edhe për të arritë të xheneti Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse këta njerëz për qëllime politike, për qëllime të arritjes pushtetit, pozitës, ose përfitime dunjas, munon të gjithve mja bë qefin, edhe mos mja prish askujt, vetëm për me përfitu ata personalisht, kurse kjo është trafti ndaj tyne, sepse nuk i sqarohet ajo për të cilën ata kanë nevojë. Më thënë, duhet mi të regu se për shka ka ardhë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, edhe qka është e drejtë, si pas sunetit të pengamerit sallallahu aleyhi vësallem, cila ka qenë akidja e pengamerit sallallahu aleyhi vësallem, edhe cilat kanë qenë veprat, dhe më thënë, si e ka falë namazin, si e ka dhënë zekjatin, si e ka agjeru Ramazanin, si e ka bo haqin, pengamerit sallallahu aleyhi vësallem, edhe çdo gjë tjetër çka ka të bëjë me normat fetare, çka ka të bëjë me moralin, me akhlakin, me sjelljen, me veshjen, me ecjen, çdo gjë, do thotë duhet të sqarohet njerëzve se si e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe si janë gabim rrugë tjera, çka nuk janë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është qëllimi pse Allahu i ka dërguar pejgambert. Si që ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, kanë në nasu umet e mwahide. Dhe më thonë, të gjithë njerëzit ishin një umet, ose një fe. Pasaj janë përqa. Dhe thotë të dim, pikur e ka kriju Allahu, Ademin aleyhi salatu wa salam, njerëzit kanë vazhdu në të uhid, e kanë adhuru vetëm Allahun. Deri sa kanë ardhë në një popull, të cilët, Allahu e ka dërgu Nuhin alayhi salatu vesselam, pejgamberin e parë. Ata kanë bërë shirk, edhe janë nda, do thot prej të vërtetës. Edhe kanë filluar njerëzit mu përça në besime të ndryshme edhe në veprime të ndryshme. Thot Allahu, kanë nasu ummeten wahida, do thon njerëzit ishin një ummet ose një besim, si më thon. Pastaj u përçan. Pastaj ka thon, pastaj thot Allahu, fe ba'ath Allahu nabiyyin mubashirin wa mundhirin. Ather Allahu dërgoi pejgamber, të cilët kanë përgëzuar dhe kanë qortu.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Edhe me ta ka zbrit Allahu liber, dhe më thënë pengamerve të ndryshëm, u ka zbrit libra të cilët e kanë sqaru të vërtetën, në mënyrë që pengamerit gjykoje mes njerëzve për atë që ata kanë mos marveshje. Dhe më thënë, pra Allahu i ka dërgu pengamert që për ato mos marveshje, grupacione, ose grindje që ka i kanë, që gjykojnë si pas libri të Allahut edhe si pas sunetit të ati pengameri që ka ardhë. Mirë po, edhe pas kësaj, njerëzit janë përqa, edhe janë kundrështu, thot, wa me khtële fefihi illa lëdhine utuhu, min ba'di ma gjaëhum, ma gjaët humul bejjinatu, bagjen bejnëhum. Mirë po, prap, rrëth dëvërtetës janë përqa dhe janë kundrështu njerëzit, ata të cilve ju ka ardhë libri, pasi që, dëmë thënë, pasi që u janë sqaruar argumentet. Edhe kjo për shkak të arogancës ose zilis ose keqdashjes që e kanë pas mes veti. Pastaj thot Allahu, fa hada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idhnihi, edhe Allahu i ka udhëzu besimtarët në të vërtetën për të cilën njerëzit janë përça, janë kundërshtu, i ka udhëzu me lejen e tij. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, edhe Allahu e udhëzon këtë doje në rrugën e drejtë. Thot nuk ka thënë Allahu se pa marr parasysh ju pse keni mendime të ndryshme, edhe drejtime të ndryshme, bashkohuni, duajeni njëri tjetrin, se qëllimi si thojë aty Sermanauda. Pra na besojmë në Allahun, edhe besojmë se duhet me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe kjo na mjafton. Ani pse ka edhe ani pse i bëjmë dikush i bën shirk Allahut e dikush e kundërshton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të thonë kjo s'është rëndësi, nuk duhet me asqaru njerëzve. E kjo padyshim se është tradhti ndaj muslimanëve, edhe është dëmtimi më i madh. Edhe kjo mënyrë e qasjes është shkaku më i madh për vazhdimin edhe për thellimin gjithashtu të përçarjeve mes muslimanëve edhe mos marrveshjeve. Do thotë për të zgjidhur problemet e muslimanëve, duhet patjetër mi u kthy sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe rrugës së drejtë që e ka zbrit Allahu edhe që e ka sqaru. Do thonë nuk ka mbet diçka në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është e paqartë. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, taraktukum ala mithli al-bayda, do thotë ju kam lënë në rrugë që është e bardhë. Lejluha ka nahariha, që nota edhe nata anta është e qartë sikur dita e ndriçuar, do thonë nuk ka paqartësi në këtë rrugë, edhe nuk ka errësirë, po është dritë edhe qartësi. Edhe prej kësaj rruge mundet mu largu, ka thënë la yazighu anha illa halik, do të thonë prej asaj rruge largohet vetëm një njeri i shkatrum, që është i me të vërtet i devijum, do të thonë cilit Allahu nuk i ka dhënë as pak sukses. Kjo është në këtë mënyrë, do thotë muslimant atëherë do të munden ti shpëtojnë të gjitha vështirësive që ka i kanë, edhe do të munden, do të fuqizohen, edhe do të amposhtin armikun. E këta thonë se na nuk duhet me folë tash për mos marveshjet që ka i kemi mes nesh, se kemi armik të përbashkët, e sulmon muslimant, duhet mu bo bashkë me hesht, me mu pajtu me bidatet, me mëkatet, me gjunahet, me shirkun që ka bahet, vetëm që të bëhemi bashk. Mirë po kjo, si kanë thonë disa djetarë, si thotë Shekhe Rebia, hafidhahullah, kjo është cikur me gjujt me guraleca dvegjel. Nuk e mitë gjahun, vetëm ja qëtë sinin, dhe më thënë, ose ja thënë dhamin, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe thotë, nuk e arrin atë shka do me ba, edhe nuk e arrin dobin që duhet, po vetëm ban dam edhe ma shumë, edhe në realitet këto fjallë të këtila, vetëm ja u kanë nxjerrë sytë muslimanve,
edhe ua kanë thyë dhamt, kurse gjahun nuk e kanë dëmtu as pak. Më thënë atë shka, ai i cili sulmon muslimant, nuk dëmtohet nëse mbeten ata me besimet ndryshme, shka e kundrëfsojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk mund mu fuqizu, si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të në qëfë se kini përqarje, me zveti atëhere u largohet fuqia edhe dëshproheni. Edhe këto thirje politike, qëka i bajnë ikhwanul muslimin, vlezrit musliman, që 80 vjetë nuk kanë pru asni hajrë, nuk i kanë pru metit asni hajrë, vetëm i kanë pru shërë ma shumë edhe dame ma të mdoja, edhe ata kështu thonë se na duhem t'i bashkojmë, t'i lamë për qarjet, edhe i bashkojnë shijat, sufit, edhe lëlloj devijime, i bojnë bashk, vetëm për t'arrit në pushtet. Më thonë, duan që t'u abojnë qefin të gjitha grupacioneve, të gjitha lëvizjeve, vetëm që krejt t'i duan ata dhe t'i votojnë, edhe t'arrit në pushtet. Më thonë, kjo është qëllimi. Kurse fejnë Allahut e lanë mazdore, kurse në ndërkove të me shfridzojnë për t'i mashtru njerëzit. E kjo s'ka dyshim se është mashtrim i qartë, edhe mashtrim shumë i madhë. Pra mësë me osqaru njerëzve, në qofë se eshe t'i vlaun tanë, edhe për qështje të dunjas, nëse eshe duke regullu një send vogël, ose nëse eshe duke regullu makinën e vetë, edhe eshe se është t'u bo gabim, do t'i duesh mi tregu, mi thonë se këtu e kje gabim, se do t'a prishësh këtë punë, e nëse eshe duke bo në fejnë Allahut, duke vepru gabimisht, edhe duke e adhuru Allahun me diçka që nuk e ka zbrit Allahu, atëherë nëse nuk i tregon, sigurisht se jetë rathtar edhe nuk ja do të mirën ati. Pra që shka thonë Allahun këta jetë, që e përmenëm, dhe thëtë s'ka dushim të aje është rathtar, pra ndaj e meriton dënimin e ashpër të Allahut, si shka thonë Allahun atë ajetin e maherët që e citum, inë lëdhine jetumune ma enzelna min elbejinati wal huda, min ba'di ma bejenahu lin nasi fil kitab, thët ata të cilët e fshehin, atë që e kemi zbrit prej argumenteve dhe udhëzimit, pasi që e kemi sqaru atë njerëzve në liber, ula i ke jel anuhumullahu e jel anuhumullainun, më thënë ata i malkon Allahu edhe i malkojnë malkuesit. Nëse njeriu, dhe më thënë kjo nuk ka dyshim se është prej epshit. Dhe thët, aj njeri që ka nuk e folë të vërtetën, aj që nuk e fletë të vërtetën, dhe më thënë se i pashton epshet e veta edhe interesat e veta. Nuk i intereson atyre interesi i muslimanve. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dhe thët, nuk është besimtar ai që nuk ja do vllajt vet mirën siç ja do vetvetes. Edhe nëse njeriu e sheh vllajin e vet në devijim, edhe nuk i tregon, nuk ka dyshim se nuk ja do të mirën atij. Edhe kjo heshtje, edhe kjo fshehje e vërtetës nuk është prej imanit të tij, po është prej epshit. Se kush nuk e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk ka dyshim se i pason epshet e veta. Pa marr parasysh me qëfar justifikime dalin, pra Allahu e ka dhonë këtë regull që nuk ka dushim ta, thot, fe illem jes të gjibu leke, fa'lem annema jet të bi'une ahua ahum. Dhe më thënë qëfë se ata nuk të përgjigjen ty, atëherë dhije se ata ndjekin epshet e veta. Nuk ka tjetër. Dhe më thënë nuk mundet me qenë njeriu edhe në kundrëshnim me rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe me pretendu se i frigohet Allahut edhe ja do të mirën muslimanve, kështu me radhë, du thot, nuk ka dyshim se aj i ndjek edhe i pason epshet e veta. Pastaj ka thonë edhe këtë pikë që ta përfundojmë, edhe dy pikë kanë realitet. Ka thonë autori Rahimullah, pikën 81, Wallahu te baraka wa ta'ala sami'un basir, semi'un alim, jedahu me bësut atan. Dhe thëtë,
Allahu i lartësuar është që she, që dëgjon gjithçka, she gjithçka. Do të thonë është gjithë dëgjues, gjithë shikues, gjithë dëgjues dhe i gjithë dishëm. Duart e tij janë të shtrira. Ai qad alima an al khalqa ya'sunahu qabla an yakhluqahum. E ka ditë se krijesat e tij do ta kundërshtojnë, do t'i bëjnë gjuna, do të thonë mëkate atij para se ti krijoj. Ilmuhu nafidhun fihim, dhe më thënë dituria ti dhe përton të të gjitha ta, felem jemnahu ilmuhu fihim, anhedahum lil islam, dhe më thënë edhe nuk e ka pengu Allahun dituria që e ka pas për ta, që të mos i udhëzoj në islam, wa men në bihi alejhim karamen wa gjuden wa të faddula, felahu lhamd, dhe më thënë edhe Allahu ja ka dhën njerëzve këtë dhunti, islamin pra, prej bujaris dhe fisnikris së ti, si dhuntia dhe dhurat, dhe ati i takon e gjithë lavdia. Dhe më thanë, këtu i ka përmenë në këtë paragraf, disa cilësit Allahut, se Allahu është gjithë dëgjues, dhe më thanë që dëgjon gjithë çka, edhe asë gjë nuk i shpëton dëgjimit të ti, ose nuk i ikë dëgjimit të ti asë gjë, edhe është që she gjithçka, dhe është që di gjithçka. Duart e ti janë të shtrira, dhe më thanë edhe u jep robërve të ti, prej dhuntive të ti të panumërta, edhe ka ditur, pra prej diturisë Allahut, gjithashtu është se për para se ti krijoj krijesat, e ka ditë se kanë me bë mëkate, edhe kanë me kundrështu urdhrin e Allahut, mirë pa Allahu va ka dhonë këtë mirësi, edhe i ka kriju, edhe gjithashtu, Allahu e di se cilin kur ban mëkat pa marrë parasysh sa është i fshet ai prej krijesave tjera, domethënë prej krijesave tjera, do thotë krijuesi i tij e di se ku e bën mëkatin edhe si e bën. Mirë po prap edhe pse e di, Allahu i jep udhëzim, edhe i jep mirësi të tjera, edhe e fal. Edhe të gjitha këto janë prej bujarisë dhe fiksnikrisë së Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj, vetëm ati i takon e gjithë lavdia. Këtë mirësi, o a ka dhanë Allahu edhe atyre që kanë bo shirkë, dhe më thënë mushrikëve të Mekës, o a ka dërgu për nga merin, edhe përmes ti i ka udhëzu. Prandaj, Allahu e ka përmenë këtë mirësi, ka thënë, huë alledhi ba'athe fil ummijina rasulem minhum, jetlu alejhim ajatihi wa ju zekihim, wa ju allimuhum l'kitabe wa l'hikme, dhe thëtë Allahu është ai qka i ka dërgu popullit analfabet, pra të dërguar nga mesi i tyre, i cili u aciton ajetet e Allahut, i pastron ata dhe u amson librin dhe urtësin. Wa in kanu min qablu, lefi dalalim mubin, edhe pse më parë ata kanë qenë në devijim të qartë. Dhe më thënë, edhe pse e kanë pasat devijim, edhe i kanë bo mëkate Allahut, dhe thëtë Allahu ja ka dërgu këtë mirësi. Po ashtu ka thënë Allahu, wadhkuru ni'met Allahi alejkum, idh kuntum a'daen fe allafe bejne kulubikum, dhe thëtë përkujtoni dhuntit e Allahut, kur ju ishit armiq me zvete, dhe Allahu ju abashkoj zemrat, fe asbahtum bi ni'metihi ikhwana, edhe me mirësit e Allahut u batë vlezër, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, fa anqadhakum minha, edhe ishit buz, buz bregut të gjehenemit, mirë pa Allahu ju shpëtoj prej ti. Do thot, këto janë të gjitha prej mirësive të Allahut, për cilat Allahu e meriton për këto dhe për tjerat, do thot, e meriton që ti jepet lavdia e plot ati subhanahu wa ta'ala. Pastajnë pikën 82 ka thënë, wa'lam anna al-bisharat e indel mauti thelathu bisharat, në më thënë dhije se përgzimi, ose lajmrimi që i jepet njeriut në vdekje, është tri loje, ju kal, ebshir ja habib Allah, birid Allahi vel gjenne, në më thënë, dikujt i thuhet, përgzo, me këtë, mirësi o i dashuri Allahut, se të takon knatësia Allahut edhe gjëneti.
ويقال ديكويتي ثوهت أبشر يا عدو الله بغضب الله والنار برقزة أو أرميكي اللهت أو سمرك تلايم أرميكي اللهت ستتكون هدريمي اللهت ذا جهنمي ويقال أبشر يا عبد الله بالجنة بعد الإسلام هذا ديكويتي ثوهت برقزة أو ربي اللهت ستتكون جنتي باسي كهين إسلام هذا ثوت هذا قول ابن عباس مثلا Kjo është fjala e Ibn Abbasit. Hadithet janë, dhe më thënë, haditha është përmend, jo me këto fjalë, dhe thëtë njeriut për para vdekjes, i vinë me lajket, si që sjarohet në hadith, gjërësisht, edhe kur vjen me lekulmeuti që t'ja marë e shpirti, ka në hadith thuet se i thëtë, dil o shpirt i mirë në knacinë Allahut dhe mëshirën e ti. Kurse mos besimtarit i thot dilë shpirti keq në hidrimin Allahut edhe dënimin e ti. Kështu, do thot edhe gjithashtu në varë përgëzimet janë për xhenet ose për xhehenem. Pra se cilit i tregohet vendi i ti në xhenet edhe vendi i ti në xhehenem. I thuhet besimtarit, ky ka qenë vendi jot në xhehenem, nëse nuk e kishe besu Allahun, mirë pa Allah ta ka zavendësu këtë vend me këtë vend në xhenet. Edhe mos besimtarit i thuhet, ky ka qenë vendi jot në xhenet, nëse kishe besu, për ti nuk besove, edhe kundërsove Allahun, dhe ky është vendi jot në xhehenem. Edhe këtu, si duket e ka përmend këtë llojin e tretë, për njerës qka bëhen musliman në qastet e vdekjes, do të thotë se Allahu i falë ata edhe u ajep këtë mirësi madhështore, për shkak se e kanë pranu islamin edhe kanë pranu fejnë Allahut. Për besimtarët, Allahu ka thonë në Kur'an, inë në ledhine kalu Rabbun Allahu, thumë me stekamu, dhe më thonë ata të cilët thonë, Zoti jonë është Allahu, dhe qëndrojnë këta, pra të palu haqëm deri në vdekje, të tenezzelu alejhimu l-melaike, atëherë atyre u zbresin melaiket, do thëtë në qastet e vdekjes, edhe i thë, ose në sprovën e varit, edhe u thonë, alla të hzenu, alla të khafu, alla të hzenu, dhe më thonë, mosu friksoni, edhe mosu pikloni, wa ebshiru bil gjennet illeti kundum tu adun, edhe përgzoni, do thëtë, se keni fitu xhenetin të cilën i cili ju është premtuar. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, do thot ne jemi mbrojtësit tuaj në dunja dhe në ahiret, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un, pra në xhenet do të keni të gjitha ato që ua kërkon shpirti, edhe aty do t'ju jepet çdo gjë që kërkoni. Nuzulem min ghafurir rahim, dhe thëtë kjo është vend që ua ka caktu i falësi mëshiruesi. Pra kjo është mirësia edhe përgzimi që ka jepet besimtarit në momentet e vdekjes ose edhe në jetën e varrit, dhe thëtë se është i përgzum se do të shkoje në gjennet, kurse e kundër të vlenë për mos besimtarit edhe munafikët, të cilët marrin përgëzim se do të shkojnë në xhehenem. Allahu na gëzoft në momentet e fundit të jetës tonë, na i përfundoft jetën me atë gjendje që është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala, edhe na përgëzoft në ato momente dhe na bëft pjesëtar të ose banor të xhennetul firdosit me pejgambert, me të sinqertit, me dëshmorët edhe me të devotshmit. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.